O gac. E marrë qazim, O sa mirë, sa mirë që të takova marë burrë. E marrë foli herë, haj. Jam hall me m'nimu. Që den me nimu, mor, që den me nimu? Me m'nimu se kojshi ke aty në apartament, Po. atë mësusin e matematikës së universitetit. Po. Ma ka met djalin në matematikë, ma ka thek. Të ka met n'klasë? Eh. E më që den? Me ma nimu me kalu djalin. Po marrë me gjithë qef, mor, Qazim? Me kalu djalin. Po marrë, po. Si? Zarfi, zarfi, zarfi. Zarfin. Zarfi. Zarfin e kam po gati. E ke po. Se ko ke ke zarfin. Po, e ke të kryme Qazim këtë punë. Atë jashtë Mos pra. ki gajle hiç se e ke. Ma kalon djalin pra se. Hajt miru pofshim. Ta di për njerë, hajt shnet pra. U harrova me të thonë. Urdhna. A din se mirë si të kujtu, u kujtu edhe unë me të thonë diçka mor. Urdhna. Me më fut djalin në punë mor, se ai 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 ai, ai ku punon ti? Pa. Ai ka i vend punë pa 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 pa. A mundesh? Drejtorin e kam A mundesh me siguru se unë Gac. Urdhna. Me fut djalin në punë, e? Po. Te drejtoria a jem aty, e? Një aty, një aty, një aty. Ai drejtori jon ka qef këtu. E, e, këtu, këtu, këtu. Zarfin e don edhe ai. Zarfin, e? E, ashtu. Ashtu pra. E mo zarfin. Ashtu pra. Shifni e marë. Këti emnit ja thonë zarf. Dikur letrat niste larg. Tash nuk merret ma me letër, ashtu i krye funksion tjetër. Njeriu zarfin mush me lek për me kry hallin e vet, zyrtarët sa ja shohin fytyrën, dy kapaksh ja hapin derën. Zarfi është i bardhë për besë. Por punën e bën të zezë. Fshihet që mos ta shikoni. Baba i tij është korrupsioni. Para tij të gjithë përulen. Deputet në gjunj ulen. Para syve kur e tund bishtin, u shkon mrapa edhe ministri. Zarfit të mushun plot me lek i hapet çdo rrugë e çdo shteg. Kode e ligje i ndryshon, ky prej burgut të shpëton. Drejtësisë i ky ja ka nxjerrë bujën. Gjyqtarit lëng ja çon gojën. Në burg futen disa fakir e maskarai rrin krejt i lirë. Hyn në nder e hyn në dorë, tek mësues e profesor. S'ke nevojë libër me hap, me këtë e merr provimin edhe në kjo shtop. E kryen studenti fakultetin pa u lodh aspak vetin, se i del mësusa baba i fëmijëve e e jep turin zarfin turive. Këtij që emnin ja thonë zarf, Këtij që emnin zarf ja thonë, gomarit i nep diplomë. Hyp çakallin në pushtet, o ky e bën mushkun deputet mor. Hynin në punë e merr detyrë. I pa afti me zor me zarf të fryrë. O sa bukur e lun lojën edhe i afti i thotë mbylle gojën. Në rrugë polici të zën pritë, pa pikë fajit të gjobit, kur në dorë lekun ja ban falë, thotë ik ik se të kam falë. Edhe kur bohesh për spital, vetëm zarfi ty të zgjell hall. Bile po nuk ke i trash pak tepër, të pret biletën për në botë tjetër. Në punë, në rrugë, në jetë, ku do të jesh, ky i bën njerëzit me të buzëqesh. Zarfi ka fuqi përrallore, Miss Globin ta bën dashnore. Nëpër zyra poshtë e lart, punët kryhen veç me zarf. Se këtu batallçiu ka fat, ndërsa i ndershmi quhet psikopat. Duhet zarfi me mush gotat. Duhet zarfi për me ble votat. Vështirë ky vend ka me ba shtet, se këtu zarfi është ba mret. Por një gja të gjithë ta dinë, ky zarf po na prish shoqninë. Ai që lyp zarfin me të hap derën, atij ja rrit dreqi derën.